Është babai i vajzës time. Gruaja zbulon rastësisht se burri që po dilte në takim ishte. Të gjithë kemi patur një moment kur kemi takuar dikë në rrugë, por nuk e kemi njohur pasi pamja e tij ka ndryshuar në mënyrë drastike. Ndonjëherë është mjaft e sikletshme, pasi tjetri mund të të njohë dhe ti nuk kujtohesh se kush është. Në këtë video të Publialb do të lexoni historinë e një gruaje e cila ka bërë një zbulim tronditës kur ka dalë në një takim me një djalë. Në Reddit, gruaja shkruan se zbuloi që burri me të cilën punjej e kishte takuar 4 vite më parë dhe se kishte kaluar një natë me të. Pas asaj nate, ata nuk kishin mbajtur asnjë kontakt dhe së fundmi ka nisur të takohen sërish, por pa e ditur se po njiheshin më përpara. Gjatë takimeve me të, ajo zbuloi se burri në fjalë ishte e babai biologjik i fëmijës së saj. Unë jam një nën beqare e një vajze të vogël dhe të bukur. Kalova para 4 viteve e gjysmë një natë me dikë. Sa po mbarova kolegjin dhe sa po isha e zhvendosur dhe nuk po kërkoja asgjë serioze. Ndodhi gjithashtu para se të largohesha me pushimet e mia 2 mujore pas kolegjit. Kam 4 muaj që jam takuar me këtë burr. Ai ishte takuar një herë me vajzën time. Ata shkojnë njerëzakonisht mirë, por nuk i lejoja që të qëndronin shumë me njëri tjetrin. Një ditë shkova tek shtëpia e tij dhe kuptova se kisha qenë dhe më parë aty, por burrin nuk e njoha kurrë dhe sidomos që mund ta kisha takuar 4 vite më parë. Kishte flokë të zinje të gjatë dhe një mjegër të theksuar, e ndërsa tani ka flokë të shkurtër dhe mban syze. Madje ka dhe një stil italian. Gjithashtu dhe unë kam ndryshuar tepër shumë. Të jemi sinqertë, nuk kam nevojë për këtë burr në jetën time. Vajza ime ka 2 figura atërore shumë të mira, dajat e saj, të cilët i takon çdo ditë, shkruan gruaja në rrjetet sociale.